Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë paralajmëruar val të re nën gratash në rajon. Gabriel Escobar zhvilloi një vizitë në Maqedoninë e Veriut, ku është shprehur se korrupsioni është problem serioz në rajon. Ai deklaron se SBA do të punojë fort për ta shfrenjosur këtë fenomen. Ajo që mund të them është se për rajonin, për të gjithë rajonin, korrupsioni është një problem i madh. Jam i lumtur të shoh se procesi i antarësimit i jep rëndësi sundimit të ligjit si kusht për hyrje në BE. Ekziston edhe një arsye tjetër pse ne duam ta shohim rrugën europiane të hapur për të gjitha vendet. Çdo vend që ka hyrë në BE është më i qëndrueshëm, më demokratik dhe më i avancuar, dhe në të njëjtën kohë më i drejtë përse përket drejtësisë për qytetarët e tij. Kjo është një arsye tjetër pse ne duam t'ju shohim në rrugën e antarësimit në BE, ka deklaruar ai në një intervistë për mediat maqedonase. Më pas Escobar u ndal edhe te lista e zezë SBA-ve. Ai deklaron se nuk mund të tregojë një datë se kur do të publikohen emrat e shpallur të padëshiruar, por u shpreh sigurt se shumë shpejt do të ketë njoftime nga dash për të gjithë rajonin e Ballkanit. Më lejoni të them vetëm se kjo administrata Biden është e përkushtuar për të luftuar korrupsionin, sepse korrupsioni është kaq gërryes për shoqërinë, nuk mund të bëjmë njoftim për sanksione, por të jeni të sigurt që do të ketë, thot ai. Prej disa ditësh është folur se SBA dhe Britania e Madhe do të nisin një val të re nën gratash në vendin tonë. Berisha ishte i fundit i shpallur prej tyre, ndërsa më pas ka pasur vetëm disa sanksionime, por jo emra të futur në listën e zezë. Sinjalet janë se ka disa deputet dhe ministra që do të ndëshkohen. Po ashtu flitet edhe për biznesmen të lidhur me kontingentin kriminal. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.